mos ndoshta ty të mungon dikush që ti pa të ndihesh askush. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ka qenë një postim i me Vlan Shadows i publikuar në profilin e tij në Instagram për gjithshirë pak minuta pasi është postuar. Ndërkohë me Vlani me këtë thënie, ka dashur të nënkuptoj se ti i mungon dikush ta ketë në krahët e tij. Por kujt i referohet me Vlan Shaba në lidhje me këtë status? Dëshurisë së humbur të Lediana Brengës, e cila bëri bujë me ndarjen në tyre dhe pa diskutim u komentua gjatë në rrjetet sociale, apo dëshurisë me Albulena Ukaj, e cila ishte një dashuri e cila nuk u mor vesh se kur nisi dhe kur përfundoi. Ndërkohë me Vlanin duket se i kalon portat e hapura me këtë status të publikuar.